thutim pak se çfarë po ndodh dhe pse po gjenden mes këtyre dy mentaliteteve? Shiko, si fëmijë ti nuk e kupton shumë mirë rëndësinë e situatës, si ndodh, çfarë ndodh, nuk i kupton shumë mirë tensionet e prindërve, se prindit kur janë me ty, sillen shumë mirë, sillen, duan të të konfortojnë. Dhe kjo është dhe gjë e mirë, po dhe gjë e keqe në njëtën kohë, se kur të konfortojnë tepër, bëhesh njëri që kërkon komfort kudo, dhe nuk duhet kërkosh komfort kudo, jo në çdo vend mund të të ofrojë ty komfort. Por që ka edhe të shijat e veta, jo, do më thëmë pasiguria, çdo ditë të shik pak, si, jo luft, po shu si me dy anë, nuk është sigurt ku do shkojmë, ku do përfundojmë, ku do jem për 20 vjeta, do jem në Greqia, do jem në Shqipëria, do ikim diku tjetër, pasa imigruam prap, imigruam Belgjik, por mund tëmë që unë jam një nga pak historit të imigrantëve që ka rezultuar shumë e sukseshme. Ka vlerëson më shumë se nga mentaliteti i Belgjikës, që ti dëdoje ndoshta ta bartje edhe ta shtrije edhe këte i kane. Po, në Shqiptari. Në Shqiptari, po. Ndoshta qik më shumë regull. Në që sens? Në regull kudo, në jetë, në punë, qik më shumë përmisim nga aspekti lifestyle-it njëriut, të thelsohet në gjëra, të kuptoj gjëra që përdorë, gjëra që thotë, gjëra që konsumonë, se kemi problem konsumim, shikojmë lëlloj reality show dhe nuk dim që shikojmë e vërte. Edhe, do më thënë, i bëjmë ato rëndësine jetës. Edhe kjo është pjesë, do më thënë, duhet edhe të edukohemi dhe më shumë, për shumbull. Belgjika ka të mirët e veta, pasa i ka të shumë gjëra shumë të qia, që mua për shumë më bëjnë të dhe pikpytet e ndaj Belgjikës. Shiko, ku do ka një pikpytje? Ku do ka një gjithë mirë, ka një pikpytje? Sigurisht, nuk ka asë një vend perfekt. Nuk ka, jo, duhet të kalosh periudën, do më thënë, duhet të kalosh sa më mirë në atë vëndin që je, të përfitosh për mirë me gjëra që keme njerë. Të përmirësosh individualisht, më spresë është gjithmonë nga shteti ose vendi për kac, ku do që jemi përmende reality show. Në Belgjikë, ka një shoqëri që është e fiksuar të them pas formateve të tila? Të them të drejtën, kam pas statistikat e Big Brother, për shumë Belg, se flasin për Big Brother, hirë të muabeti, do më thënë. Jo të ilustroj rëndësin, këtu ka shumë rëndësi, andej mund tjetë reality show në 22 në list. 22 në list i bje që mund ketë, gjithë se si mund ketë 20.000 shikuës. 20.000 shikuës në Belgjikë është sikur nuk eksiston si show. Investim shumë i vogël. Kështu që me këto duha tem që aji format në Belgjikë nuk punon. Se me ndonë që është kjo dalim, nëse marrë në kondin e tilë pra të formatëve. Ne jemi qikë pervers. Shqiptarët janë qikë pervers në kuptimin që duan të qikojnë gjdo gjë, do më thënë, shumë gjdo intimitetin tënë, duan të asbërthejnë. Duan të asbërthejnë, duan të kuptojnë, duan të keshë kuptojnë, duan të apërdorin, duan të mbëjnë si motiv jetë. Ato intimitetet që ke ti, disfunksionaliteti që ke, gjëte mira që ke, i kanë qef të bëjnë këta. Êshtë, po. Po e thua, nisur më dështa besoj edhe nga eksperienca jote personale, o? Unë e them nga eksperienca jote personale. Edhe ti i keq kuptuar nga masa, nga publiku? Unë që ka, unë sa e ndjemi keq kuptuar dhe kuptoj, por shumë shpesh ndjemi keq kuptuar dhe nuk kuptoj pse. Nuk kuptoj pse, dhe më duke se shtisht, është publiku masivit që nuk është informuar si që duhet, dhe edhe kënë që informohet nga televizionit vetë. Në më thëmë, kryohet një kurth publikut. Të them një shambull, kër paraqiten femra në televizionit shqiptar, janë dy opcione. Ose do lozi Marien e shënjt, ose do lozi prostitutën e degraduar. Edhe publiku nuk ka, do më thëmë, nuk e është dhe në mundësia të zjedhë një gjëmë normale. Nuk ka opcione tjera, për tua. Po, nuk ka. Ose do të kritikoj, je del në televizion, je këshu prostitutë tjera, ose do thot, jo, kjo shumë gocë mirë, se to që është Maria. Po kjo Maria, si ma zbërthen këtë, që të thotë, ose si e shëtijat personaj? Maria është një gocë për mua, Maria shqiptare, për shumë, tipikja e televizioni shqiptare, nuk do t'i fuzë gjithë në një thesë, se ka edhe, ka diversitet në televizion shqiptare, për që është e vogën gjithësësi. Maria është një femër që, do më thënë, fasaden e televizionit e përdorë që të shplaj vetën, të pastroj vetën. Si që pastrojnë para në politikë, në ekonomi, kudo, pastrojnë para dhe pastrojnë imazhet në televizion. Dhe unë dua të kryoj, ose jo po luftoj, po po bëj debate, gjëra, dua të japi dhe në që televizioni, oke, nuk është vetëm të vishë të pastrojnë imazhin tënë, ose të entosh të provosh. Ti ke njohër shumë të tila? Ke bashkëruktuar me disa nga to? Unë kam rrethmeje vetëm, mund të jem 90% si ato.
Goca që i frekuentoj, do më thënë që i shikojnë televizion, 90% janë goca tila, që pretendojnë, flasin me publikun, shesin një mash publikut, po në fakt, brënda janë shumë të kalbura, edhe kanë frik nga jo kalbësira, dhe duan të transformojnë, duan të bëjnë sigur nuk janë dhe kaq të kalbura. Dhe unë ca herë për shumë, unë Ariun e tregoj dhe kalbësin time, ku qaloj, ku nuk janë dhe kaq i fort, dhe duhet të kryoj një atmosferë televizive, një atmosferë mediatike më tepër në Shqipëri, që të regohet qik më shumë me vërteta, ose më shumë vetë kritik për atë personin që jetë dhe ato gjëra që thua. Nëse ti rrethosh 90% të rasteve me tipet të tila të femrave që ti nuk i parapëlqen, i bi...